E më qeshur do na sillin dy personazhet tona klasike, që janë Ponja dhe Rama. Ponja dhe Rama. Dhe me punu për këta tuit. Shofim ta sa punoj Tirona, sa punoj Bashkia, sa punoj dhe unë. Po. A më ku jeni? Po hajde burri dhe jocë ngele të punu këtu, hajde. Hajde, thuj dhe saj. Thuj zonjës Doris pak ta shofim sa punoj të unë Tiron. Ta shofim. E thuj që jo ma që king? Hovim. Dëgjoj ti çuçi drejtë. Po shoh tani dëgjoj mua. Do të thonë do t'i bëjmë lojën. Se këtyre këtu në Shqipëri jo vetëm këtij, po të gjithë po erdhi njëri nga jashtë këta hapen me njëherë. Tani ky po bëj sikur po punon aty, kupton? Sepse ka marrë vesh ka ardhur Doris Pak. Po ta tani Doris Pak u jeti. Mirë, po mos e kam para kur pin çik të madh mua për Doris Pak. Jo, shiko, dëgjoj. Se unë s'e kam para asaj tjetrës, po më mirë që e ke të madh. Po as më mirë, pa ke parë mua. Ku ma ke parë mua ti? Po ta shikoj kështu me ti, do ta shikoj kështu ta më... Me të një tani! Shiko! Ota bindët që ti jipi unë si gomar deri në fund, dhe gjo? Loj, po do më... Dhe gjo, frinjish ditë flasë në fjallë? Do fosh vetëm trebje. Kuj ti bje, ma? Mirë, jepi. Dhe gjo, saj, trebje, trejzoli. Do të më kutonë, po jo. Dhe në moment e i fjallë pasaj, sa të marim qelsi në fund fare, pasaj do t'ja loja, dhe teme. Ue, do! O, mërë plek. Qa po përno, ka ardhë nga Komunitetit Europian, zonja Doris Pak? Bonjour! Bravo! Soj që kom pun. Trebje! Po, pritë mojë se stakon të flasë shtani ty, trebje, dhe bërën. O, zoti Rama, ka punu? O, grand puntor, puntor! Bravo! Ju jeni puntori madhë, thot, jeni puntori madhë! Di, shumë falim dhe. Como sa va? Sa va mren, mersi. O, zotë Rama, po mirë, ju dini vetë fërinjisht, ti iki, unë që duhem. Jo, mos ikë se pa jakë putë në i lafë shqip, kjo hajde mërë dhesh. Në regull, po. Po, qëfar do të dish në një? Tirana. Si është Shqipëria, du më thënë, paka shumë. Ti qëfar me ndimi ke vetë? O, kush e që që ti duket, kush e ka që i rete në duket. Ashtu është, e bukë. Thot që i përken shumë Tirana, du më thënë, i përken jashtë zakonisht shumë e fjallë. Po, thuj ku do me e qumë e në event, ta qemi në event. Në sidomos, thot i përken që në momenti që u dhiqet nga kryeministri Sali Berisha. Si? Jo, do më thënë, u dhiqet nga ju, zot Tirana, kryetari bashkisë, do më thënë. Qa halejë, mo, qa thua, që shkjo halejë, mo? Vështroj Tirana nga lartë. Do të vështroj Tirana nga lartë, nga lë montanja, nga dajti. Bo, prit, dajtë të asjarëm këtë mua betë. Shtybe që këtë ashenësori. Zoti Rama, është momenti ceremonisë në të cilës, si që është tradita, ju t'i dhuroni qelësin e bashkisë zonjës Doris Pak. Le tyç. Merci. Mos e nga trosh, thot, se nuk bëm për ta futur në asë një vënd, me fjallë, nuk është të qu, me fjallë. Që është kjo pafide, grëni? Ha? Pafide, që është kjo pafide? Jo, është simbol. La situation de la planète est critique. Les contaminations totales de la ville, de zone, de l'air combustible, de l'automobile, ne sont plus de rendre les civilités sur votre dos. Ça vous permet de... Je ne sais pas ce qui se passe. Journée, monsieur. Zoti Rama, qu'a ishte kjo se se kuptova fare? A se komi dhem, pour qu'il n'y a pas de télévision, m'ka pëlqy. E di! Très bien. Thot që je i papar, fare, thot. Je i papar. Edhe 4 bje për dush. Je kujdojsh ku... Oh, je veux aller
montaj në dajt. Do të shkojnë në dajt, thotë, ka shumë dëshirë ta shkoj Tiranë nga lart. Je ne possible. Mos do ta shkosh Tiranë nga poshtë, futesh buzet. Ja, no. Je ne possible que le salon bloque le robinet de nafto. Ka shumë dëshirë të shkoj, thotë. Po, Saliu i ka bllokuar naftën, kupton apo jo? O që naftë për helikopter s'ka. Teleferik, thot, me teleferik. No, je ne possible que les autorités de Bashki auto teleferik e fyllë dhe 5.000 lek dhe gjep. No. Bën 5.000 lek teleferiku, thot, unë s'maj lek me vete, thot. A, je veux gomar. Thot gomar kjom. Jo, thot që në qovë sa shumë pa mundësi, thot, me një gomar, thot, pak me një gomar. Po ta gjem gomar. Po gjem gomar, neve. O, zot, Jirama, pëse mos t'i bësh durat për shumë, edhe është speciale, edhe qanë, thot, gjithë kjo kryetar që ti, ta mbash tali qaf. Prit. Oui. Je tip ka rajoz. E je të mba le të sëm, nësa marrë de gomar. E ka për kënaqësi, thot, që të bën një shëtitje në qovë se keni bezit ju mbaja i në supet e ti. Oui. Që? Êshtë ujë e tëra, thot, do më të tamam. Jo, po punojmë dhe për ujnë që ta kemi 24 orë. Po, do kesh 24 orë, po d'akord, me fjallë. Oui. Tre bia. Bajo këto në të rrë. E bajo këto, po, ja t'ure shpak. Po, pa. A, aty, bo. A, zotirama, me ebë dorën mua. Në ngeqi. Opa! A, ashtu. Kuta që? Qojtë nga lana që ke bërë bukur e ke bërë barë dy njaja, ku përna përja. Ish, Le lan. E la plantacion de troft. Le aron magnifik de la lan, de la lum, de la tiron, le troft, i flutoro, le troft. A, tre bien. Zotirama, për troft të ma përshishet e plastike, për pahuret, e? Ato janë troft, ato janë troft. Ato janë troft, ato janë troft. Le zogu e le shpartalu dhe le zoguzi. Po jo, o zotirama, unë se më bulevard të zogu parti, të zoguzi e ke mëndi në buri. Le zogu, le pa, le ciu ciu dhe le bulevard. Sheshi në Tereza. Le sheshon në Tereza, le rini dhe të shi. O zotirama, oui. Se se qënë të Skëndërbej, unë të regoj palën. Po, le kalë të Skëndërbej, le trofej dhe le tok dhe le orman. Na, pasë në rëzove, na. U të pi... Pra ti një salcë kosi... U bot bashkë dy katënarën me ma fut mu, po s'keni për ma fut, ma e mene. O, zotirama, po piti... Zotirama, dhe gjo, e bura po si e buri, buri dhe. Buri. Ato, ma e, ripa, ripa, herma, ipe, herta, ipa, ta ipi ponja kësa. A, ta hipa, ta ngopa, që i gënjen të huaj ti ma... Njep qecim. Se, kujto tja e apër shtani, George Bushit, maskara i drekit, plantacionet e troftës, ashensor në puset ti, së vjen turp, grand travaj ti, ushi së vjen turp, po ta regudoj unë, ato të përgjartikull në shtimë.